Të nderuar të shikues, për shëndetit do t'jemi së bashku në këtë edicion informativ, ju njohim ndërkohë me zhvillimet e ditës. Të njëjtën, sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken do të ketë vizitën e parë në Tiranë. Përgjatë qëndrimit tetorësh në kryeqytetin shqiptar, ai do të takohet zyrtarisht me presidentin Bajram Begaj, kryeministrin Edi Rama dhe një grup të rinj. Nuk përjashtohet një takim informal me kreun e SPAK Altin Dumani, por mbetet ende pa konfirmuar. Tirana po bëhet gati të presë sekretarin amerikan të shtetit Antony Blinken, i cili viziton Shqipërinë të mërkurën në 15 shkurt. Antony Blinken do të parakalojë në bulevardin dëshmorët të kombit, i cili është i veshur me flamuj amerikan dhe flamuj kuqezi. I pari që do t'ju urojë mirëseardhje në tokën shqiptare është ministri i punëve të jashtme Ikli Hasani, i cili do të presë në aeroportin Nën Tereza, ndërsa ndalesa e parë në kryeqytet do të jetë në ambasadën amerikane në Shqipëri, ku do të ketë një takim me punonjësit e kësaj ambasade për të shprehur vlerësimin për punën e bërë në forcimin e marrëdhënieve mes dy vendeve. Në agjendën zyrtare, Blinken parashikohet të ketë një takim me presidentin Bajram Begaj dhe më pas një ndalesë te piramida e Tiranës, ku do të takojë të rinj të cilët kanë pasur mundësinë që përmjet studimeve apo programeve të shkëmbimit të përjetojnë eksperiencën amerikane. Pritja në kryeministri parashikohet në orën 17 të pasdites, pasi deri në këtë orë kreu i qeverisë shqiptare do të jetë në Bruksel së bashku me kryeministrin Rama. Antony Blinken do të japë një konferencë të përbashkët ku pritet të përcjellë mesazhet e tij. Nuk përjashtohet një takim informal me kreun e SPAK-ut Altin Dumani, por mbetet ende e pakonfirmuar. Përfundimi i agjendës së sekretarit amerikan të shtetit pritet që të rrihet rreth orës 19 të pasdites. Fokusi i kësaj vizite do të jetë siguria në rajon, por edhe marrëdhënie diplomatike Shqipëri-SBA të forcuara ndër vite. Vizita e parë një sekretari amerikan shteti në vendin tonë ishte ajo e James Baker në Tiranë me 22 qershor 1991, ndërsa e dyta vizitë e një tjetër sekretari amerikan të shtetit ishte ajo e Madeleine Albright me 19 shkurt 2000, e cila mbajti dhe një fjalim në parlament. Në vitin 2012 ishte Hillary Clinton sekretare e shteteve në një vizit një ditore në Tiran. Sekretari tjetër i shtetit që ka vizituar vendin ton ishte dhe John Kerry me 14 shkurt 2016. Tirana po bëhet gati të presë nesër sekretarin amerikan të shtetit Antony Blinken. Në bulevard janë vendosur flamuj shqiptar dhe amerikan. Ndërkohë, në fasadën e Fakultetit Politeknik është ngritur një banderol me mbishkrimin "Mirë se vjen Zoti Blinken", zëdhënësi i Departamentit Amerikan të Shtetit dhe detaje në lidhje me agjendën e zyrtarit të lartë amerikan. Një partner kyç për stabilitetin në rajon është konsideruar Shqipëria nga zëdhënësi i Departamentit Amerikan të Shtetit Matthew Miller, teksa ka dhënë detaje për vizitën e sekretarit Blinken. Miller foli për disa prej çështjeve për cilën vendi ynë gëzon vlerësime nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky do të jetë ultimi i parë i sekretarit në Shqipëri dhe gjatë qëndrimit atij ai do të riafirmojë fuqinë e marrëdhënieve të Shteteve të Bashkuara me Shqipërinë. Shqipëria është një partner kyç për stabilitetin dhe përparimin në Ballkanin Perëndimor, ka që një zë i fortë në mbështetje të mbrojtjes së Ukrainës, të suverenitetit dhe lirisë së saj kundër agresionit brutal të Rusisë. Po ashtu, një tjetër pikë që vlerëson Miller është mandati që mbajti Shqipëria në Këshillin e Sigurimit të OKB-s dhe sekretare e OSBE-s për vitin 2020. Shqipëria është udhëheqëse parimore gjatë mandatit të saj në Këshillin e Sigurimit të OKB-s dhe sekretare e OSBE-s për vitin 2020 dhe është një partner kyç për stabilitetin dhe përparimin në Ballkanin Perëndimor. Më herët ish ambasadoria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, aktualisht zëvendës së ndihmës, sekretaria e Shtetit për çështjet e Europës dhe Euroazis Yuri Kim, është prehur se Blinken në Shqipëri do të përqendrohet tek ardhmja e Shqipërisë, ardhmja e Ballkanit Perëndimor dhe ajo e Europës. Yuri Kim tha se Blinken do të veçojë bashkëpunimin e Shteteve të Bashkuara me Shqipërinë. Deputetët demokrat Flamur Noka dhe Gazmend Bardhi kanë nisur takimet me bazën dhe kanë filluar nga qyteti i Shkodrës. Bashkimin e konfirmoi edhe Bardhi, i cili bëri thirrje edhe për kolegët që janë ende në grupimin e Lulzim Bashës. Pas më shumë se 2 vite përçarje brenda Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi dhe Flamur Noka kanë nisur turin e takimeve të përbashkëta me demokratët nga Shkodra. Edhe pse gjatë kohës së përçarjes kanë patur kriza të drejtë për drejta, Noka dhe Bardhi janë shfaqur krenë njëri tjetrit në takime, teksa shprehen për një bashkim të plotë duke filluar nga baza deri në kupolën më të lartë të drejtuesve të partisë. Noka thotë se tashmë Partia Demokratike e Bashkuar do të vijë betejën për të rrezuar qeverinë Rama. Shkodra është qyteti i qendresës, qyteti i rezistencës. Shkodra është qyteti nga i cili ka nisur çdo përmbysje regjimesh. Ndaj, jo rastësisht pas bashkimit ton përfundimtar të aq pritur nga demokratët, e nisëm këtë proces të bashkimit të bazë në Shkodër. Nga Shkodra do japim mesazhin e bashkimit
në të gjithë Shqipërinë nga Shkodra do nisin qendresën për zhimin e këtij regjimi kriminal të Edi Ramës. Ajo ditë e shumë pritur po vjen. Ne do t'i prim kësaj betaje për demokratët dhe për Shqipërinë. Ashtu si Noka dhe Gazbind Bardhi e shikon të plot bashkimin e Partisë Demokratike, përveç Lulzim Bashës dhe deputetëve që e mbështesin atë. Unë besoj që secili do duhet jetë në Partinë Demokratike. Nuk dua t'i ndaj demokratët në grupime, secili për tyre e ka vendin tek Partia Demokratike, krah demokratëve, përball Edi Ramës, cili do pasaj që zjell një rrugë tjetër, nuk përfaqëson Partinë Demokratike dhe nuk është në Partinë Demokratike. Por çdo demokrat dhe për çdo qytetar që është në betejë me Edi Ramën dhe me regjimin, Lulzim Basha dhe Enkelet Alibeaj deri më sot kanë vërtetuar që janë dy pengje të regjimit. Për të tjerët dera është e hapur, do të jetë e hapur. Kryetari i grupit parlamentar Partisë Demokratike theksoi se në kryet partisë është Sali Berisha, pasi ka mbështetjen më të madhe të demokratëve. Sa kohë kanë zgjedhur shumica anëtarëve të Partisë Demokratike, unë dhe cili do duhet të respektoj vullnetin e shumicës anëtarëve të partisë. Turi i takimeve me demokratët në rrethe ka filluar në prag të protestës së 20 shkurtit të thirrur nga PD-ja kundër qeverisë së Rama. Takimet e përbashkëta të Bardhit dhe Nokës kanë gjithashtu si synim edhe përcjelljen e mesazhit të bashkimit të plot partisë në një kohë që kanë mbetur pak më shumë se një vit nga zgjedhjet e 2025-s. Komisioni i posaçëm për reformën zgjedhore zhvilloi sot punimet online, ndërsa në rend të ditës ishin dëgjesat me krerët e partive politike në vend. Dashamir Shehi nuk ju bashkua me Diu, Dukës dhe Dulës dhe propozimet e tij ja parashtroi dy bashkëkryetarëve dhe krerëve të tjera të partive jo parlamentare. Dy bashkëkryetarët në Komisionin e Reformës Zgjedhore dëgjuan përmes një diskutimi online propozimet e partive mbi ndryshimet kushtetuese të kodit elektoral. Mes tyre Dashamir Shehi duket si është bashkuar kërkesës së Lulzim Bashës për sistem zgjedhor proporcional. Qytetarëve shqiptar duhet i japim një drejtë, domethënë që atje ku votojnë të kenë një drejtë proporcionale, domethënë që ligji punon si proporcional. Sot hiç Tiranë nuk punon. Më thënë drejtën kështu që ne jemi për një proporcional kombëtar. Ju thoni që kjo do ndryshim kushtetues, ne e dim mirë këtë punë. Atëherë themi që tu të paktën të bëhen 3-4 zonat mëdhaja elektorale, që kjo s'ka nevoj për ndryshim kushtetues, që ligjit punoj kudo, edhe në përqarqet e vogla. E dyta jam që listat hapet deri në fund, që ligji përveç proporcionalit të punoj edhe si majoritar. Kërkesa e gjykatës kushtetuese për heqjen e hersit për Damian Gjiknuri nuk pasohet domosdoshmërisht me ndryshim të kodit, kjo pasi automatikisht kalohet në listat të hapura. Në fakt, gjykata kushtetuese ka shfuqizuar pikën 3 të nenit 163, por në një paragraf më poshtë vazhdon të përmend fjalën hers. Neni mund të interpretohet që hersi, nga që s'ka hers, është 0 dhe automatikisht listat janë totalisht hapura brenda këtij sistemi proporcional ranal. Po për Enkelet Alibean gjithçka është ndryshe. Ajo çfarë gjykata kushtetuese ka thënë është që ka munges rregullash. Dhe nuk ka se si të konstatoj në vendimin e saj që vakumi është antikushtetues. Thjesht ka thënë diçka, duhet plotësuar. Votimi e migrantëve duket se sërish do të mbetet i largët. Mundësia më e mirë është që ato të deklarojnë në regjistrin e posaçëm. Deri tani, Komisioni i Posaçëm ende nuk ka nisur në diskutime të propozimeve që do të vinë nga partitë mëlla, ndërsa opozita vijon aksionin duke mos lejuar mbledhjet në salla. Një 40-vjeçar ka humbur jetën në Durrës pasi u qellua me thik nga Ilir Koçia. Autori 35-vjeç është arrestuar nga policia. Banorët e zonës kanë deklaruar për policinë se autori është person problematik i denoncuar më parë për kanosje, po sipas tyre 35-vjeçari vuante nga probleme të shëndetit mendor dhe dy herë ka qenë i shtruar në psikiatrinë e Elbasanit. Ilir Koçili, autori i vrasjes në Durrës, është arrestuar pas disa orësh nga policia. Ai goditi me thik 41-vjeçarin Halil Koka, i cili si pasojë plagëve të marra humbi jetën në spital. Ngjarja ndodhi në afërsi të Ish Danubit në lagjën numër 4 Durrës, teksa mësohet se 35-vjeçari ka goditur me thik fëmijën e tij Halil Kokën. Ky i fundit është dërguar me urgjesë në spital
por kanë ndëruar jetë rrugës pa mundur të mbijetoj plagëve të marra. Të dy personat sipas dëshmitarve kanë patur një konflikt që në ambientet e pallatit dhe më pas teksa koka kanë tentuar të largohet, është rrëzuar në trotuar dhe viktima e ka qelluar me thikë. Nuk dihet se cili ka qenë motivi i sherrit, por Ilir Koçilia ka pasur me thikë me vete dhe në zonë jetë si një person problematik. Shërbimet e policisë kanë shkuar menjëherë në vetë ngjarje, kanë rrethuar zonën dhe po bëjnë krejen e saj, me qëllim kapin e autorit i cili u largua menjëherë pas ngjarjes. Gjergje Dervishe, të cilët ju gjetë arsenali armëve në dyqanin gjatë dëshmisë dhe në polici, ka rëfyër se arsenali armëve i përket Aulant Beqirat. Dervisha ka vijuar më tej duke thënë se armët i kanë bajtur për një kohë të gjatë në ambientet e dyqanit, pasi nuk ishte kujt t'ia dorëzonte, për shkak se vetë posëduesi i tyre ka ndruar jetë si pasojë një sulme me armë në vitin 2022. Arsenali armëve i kapur nga policia në një dyqan rrobash në qytetin e Vlorës besohet se i përket Aulant Beqira, një person ku i mbetur i vrarë në rrugën transballkanike në muajin mars 2022. Emri Aulant Beqira ka dalë gjatë dëshmisë së dhënë në polici nga i arrestuari Gjergj Dervisha, i cili teksa shoqëruar në ambientet e policisë ka deklaruar se kishte dieni për arsenalin e armëve, por ato nuk ishin të tijat. Sipas të arrestuarit Dervisha, i cili në Vlorë njihet me Novkon Zoto, armët i përkisnin Aulant Beqiraj. Zoto ka treguar se me Beqiraj ka lidhje familjare dhe për shkak të kësaj miqësie ai kishte kërkuar që armët janë mbante në dyqanin e tij të rrobave. Dervisha e ka vijuar më tej duke thënë se armët i kanë mbajtur për një kohë të gjatë në ambientet e dyqanit, pasi s'kishte kujt t'ia dorëzonte. Për shkak se vetë posëduesi i tyre ka ndëruar jetë si pasojë një sulmi me armë në vitin 2022. Pavarësisht nga ky pretendim, Dervisha është arrestuar nga policia e Vlorës për akuzën e mbajtjes pa leje të armëve dhe municioneve. Afrim Dula është identifikuar dhe shpallur në kërkim nga policia pasi dyshohet se është autori i grabitjes me armë të dyqanit të celularëve Trailblazerit Feza në rrugën Myslimshyrin në Tiranë, grabitje e cila ndodhi në orët e paraditës së datës 9 shkurt. Policia ka zbardhur ngjarjen e regjistruar pak ditë më parë në zonën e Myslimshyrit ku rrovollën disa telefona. Afrim Dulaj, 43 vjeç, është autori i kësaj vjedhje sipas uniformave blu ku edhe e kanë shpallur në kërkim. Ai hyri në biznes si klient rreth orës 9:30 pranë zonës së Myslimshyrit dhe mbante mask të zezë në fytyrë, xhupë të kuq me kapuç, xhinse blu, doreza dhe atlete të zeza. Vjedhja në dyqanin e celularëve u filmua nga kamerat e sigurisë së subjektit. Pas ngjarjes, ai u largua në këmbë nëpër rrugicat e lagjes për të humbur gjurmët. Policia ka vendosur 5.000 eurosh për blim për qytetarët që japin informacion për vendodhjen e tij. Tani juftoj të ndiqni parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e enjte parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me diell dhe vranësira të pakta kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë minus 1 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 15 gradë Celsius. Era do të fryjë me një shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metër për sekond në drejtim jugor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime 2 deri në 3 ballë. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër 5 deri në 14 gradë Celsius. Kukës minus 1 deri në 4 gradë. Peshkopi 3 deri në 9 gradë Celsius. Tiranë 5 deri në 14 gradë. Durrës 7 deri në 14 gradë. Kavaj 8 deri në 15 gradë Celsius. Elbasan 4 deri në 14 gradë. Berat 4 deri në 14 gradë Celsius. Korçë minus 1 deri në 5 gradë. Vlorë 7 deri në 14 gradë Celsius. Gjirokastër 3 deri në 12 gradë. Sarandë 5 deri në 15 gradë Celsius. Territori i Kosovës për ditën e enjte parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë minus 2 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale parashikohet të jetë 10 gradë Celsius. Era do të fryjë me një shpejtësi mesatare 1 deri në 3 metër për sekond në drejtim juglindor.
ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovic 0-7 grad Celsius. Podujev -2-5 grad. Skënderaj -1-7 grad Celsius. Pej 0-7 grad. Prishtin -2-6 grad Celsius. Gjakov 1-10 grad. Malishev 0-7 grad Celsius. Gjilan -2-7 grad. Ferizaj 0-7 grad. Kaçanik -0-6 grad. Prizren 2-7 grad Celsius. Të nderuar televizikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë do të takohemi në edicionin tjetër. Deri atëherë, mirë takofshëm.